pasaj, t'ja pus vetës. Arkitekti, moj gjitha i mirishtë, qëfar ylli, qëfar kopshe. Kur thonë kopshe arkitekti? Kam një surprizë. Ua, bluza maturës. Mm-hmm. Opa, Nina. Nina. Kure vepër, vëtes për në jashtë rarit. Andër e kam pasur. Mam, jam shumë e lumtur, e fitova vendin e punës. Po... Ma të zez. Tangësha tullin e syni, tangësha. O jeta ime. Mami, do më lësht më roj, nuk jam lesbike. Siran, të pëshu. Ne, Siran. Sigur, sepse do dojë. Mund të shkosh, falem deri. Mund të shkosh. Mirë, kjene. Kujtës! Hajde, ullu, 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 ha. O, jo. Këto, jam bërë për të një dhe që në ajerë. Pritë me se ullu. Se, i e shumë e kontraktuar. Ta bëj pak më fort? Po, më bëj pak më fort. Pritë, ha? Po. Po, të vëndi më fërë. Po, edhe pak më... E, shiko, Nina! Êshtë e vetëja formë që mund të avancësh të peshkriti. O, Nina, foli se nga nga nëjë! Ashpër, po të që diku, më falë. Më falë. Ka hyrë një virus, sepse po shikon dhe një dokumentar për to... Ka parë shumë porno. Po! Gjalli! Brava! Një miro! Ska për përës? Apo të këtë më e parë? Zonjusha të parë. Falim verit. Jo okej? Shumë! Budala. Ke fjetë me Ninën, s'ke fjetë me mua. Ua, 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 ua. O, zot! Ua! Kupre, kupre. Aha, aha, Samir i ke thënë. Samir. Okej. Është elastik edhe, që ka? Po ti? Po ti këtu? Edhe pak, prit, muzik, muzik, afrokti? Ha, mirë jam këtu? Jo. Ngrije drejkin e ti sa i lodhur që je... Po ku ta ngrije më shumë se do kapet keq? Mirë, prit, prit rrotulloa mu këte... Op, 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 se mbrave, qa bën? Ohu, i këfarë se bëjve, ti... Mirë, mirë, ja ta provi dhe njerët fundi, që se adal do të rrasë shokët. Edhe pak, edhe pak... Bravo, aja ashtu. Pra... Vërdon të me e cëmbarë, sidomos kur në shdoj gjë që bëj, përpëshjet një burë. Sa regulova bufen, më prish vëcëja. Sa regulova vëcën, më prish lavatriqja. Një to vetën bëdeshe. Më falë, më shkërkoj e të? Ta mamit, o shpirti mamit, hajde ke mami, hajde ke mami shpejt, hajde. Sa mirë bëra që e bleva,
nuk është tipa jeta që në vetën. Hajde, hajde ke mami, o zemra mami. Hajde, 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 hajde. O zemra, o s'ka si qenë, s'ka. Për mua fëmijët janë më të dashur. Nuk do ati të dashur. Ja, ja, kjo imi s'bën kësho, nuk do ati ke shpia, ja, është nuk e di, kjo vetëm, ua, po si më shpia. Po si më bën qiqin ka atletet e vjetë? 35 euro, me ullje. 2 orë ka ndirë në rallë. Edhe të vjen të bën qiqin kë. Qartë. Po mi më si ka mundësit mi... Në mami. Po mi mam, gati janë të gjitha, gjithë gjë është gati. O, mami, po kemi një muaj që merim me këtë gjë. Po dhe unë tani do i këtë bëjmë gati, të lutem, mos më streso, se ti di sa rëndësishmë është këtë ditë për mua. Edhe do vitë si o qenin. Alo, mami. Oh. Pa dita. Ej, Niko, arroba këte. Falë, se kisha mandi e pare. Të rëshgohesh. Edhe ti. Alberta, nuk kam tërë mund të bëhem shoferi jote, o parës edhe taksi ndo njerë. Mirë, po, ja, duhet ishe futur aty djastas, e ciku të shi, si ishe gati. Mirë, këta një ma thua, kalova këtesën. E mi mirë s'ka gjë a futu këtu si njësoj, është bilet së arrimë shpejt. Kundre vajtje. Po që i qemë një nësme? O, zoti madhë, sa i mban qeni brekët, mban dhe ti makin të re, po jam mos u bëje trash. Kujdes do prishesh një gjë, shtype këtu hape, ja, të timoni. Ha, po, Nina, na dëgjon. Halo, ku jeni? Nuk jeni nisur akoma? O, Nina, po, nuk i pre timoni mirë djathas këtyre të bashkisë o zemrë, se do kishim arrit me ko. Se të shprish ty navigatorin tru, sa ka mund fajn? I qafsh halin navigatorit tim ti. O, sot. Me në, navigator. A mund të vini tek ceremonia urgent dhe pastaj kapuni prej flokësh, po doni urgent? O, Nina, këtë të duash të kapësh për flokësh, nuk e ku e kap mi motor, se 200 e kam, a? Përta, do të tregoj një vend ku mund të ambushësh dorën edhe të shkullësh? Bravo, administrata. Bravo, këto me dy diploma, e ke qanë. Aha, po. Sa të bukrasizet? Po edhe neve, sot e gjithëm të vënuëshim bregjitaj. Të pak të në të kishte ikur gjie para. Po, po. Gjie ka humbë avionin, vjenesër. O? Njëna ka pritur 20 vjetë. Nuk e gjenë gjithë, në prejse dhe sot, po. E se mos ka marrë ato qenin me vetë ajo sot, se se ndanë ato ajo tani. Jo, ja ka lënë bajlindës. E, mirë. I që e mbajti tezi, a? Se ajo njerëzit nuk duron të jo më qëndë. Po fëmi zbëri, që të bëjt do t'im baj qenin? Jo, nuk shkova unë atje. E, që shkjo zgjedhje në këtë mosh, e në vete. Ama në tefta aman, që nuk di është t'i bëjnë më dhe ata të shkretët. Po lëre këtë tani se nuk të mora për këtë. Tefta më thuaj pak, a koma pe qarë është aji një pisë Andrës? Ha? Qarë më? Është i fejuar? E me mirë, puna ma dhe, më thashtë të qarë kishtë, po ndajet një riu. Ashtë mos ishte i smurë, mirë. Ti qo, tërfta, po e nipi i kunatës të ndërë?
Ha, më thuaj një qik. Qëfar bëhet, ku është? Ha? Ha, po pëse s'ke thënë ti? Ua, tefta. E po hëtëni, hajde, hajde, pim kafe dhe flasim. Ha. Mërë bafshë. E qenë? Ua, në shimë. Ua. Hej, janë këshu? Po, janë këshu. Ne i dami që të qëpshkirë. Ah. Erdëm, erdëm gotë. O? Sjeni, mirë. Për shëndetje të gjithve, mirë se keni ardhur sot në këtë fest dhe jam shumë emocionuar. Seriozisht e ke? Pse në balë puthët të raste? Jo, seriozisht e ke ti. Pse? Ku do ti që të të puthja? Në ndovan faqe. Unë ju falenderoj që më keni ftuar në këtë drek pas kishës. Edhe tashmë, Nina dhe Berta janë më afër me Zotin. Amen. Oh, jam shumë emocionuar. Edhe unë shpirt. Nina, prit. Oh, edhe unë thash ku i kisha harruar. Më falë, s'duhet ishe ti të me epje mua këtë? E, di zemër, po... Ja dashtë maruan të aji, sepse unë jam pak e halakatur këto kote fundit, dhe mos ta unë bistë, ja vetëm kaq. Gjithsesi, të ma gëzosh emrin, shpirtim. Dhe ky emër për mua është shumë kuptim plot, sepse mban pikërisht emrin e halës time. Oh, hala shkret. Sa koka që ka ndruar jetë? Jo, jo, është mashallah, është gjallë. Ah, aha, aha, shqyr. Jo, më s'ka një më vërë pastaj, sepse sa ta ishë këtë se më zhjimura. Ah, mirë, shpirtër drotë më gëzosh. Atëherë. Atëherë të gjithë, le të ngrim një doli për Elpiniqin. Niqi shkurtë. Niqi. Oh, hala shkretë që pas ka ishur. Po ku mi gjeni këto hala me këto emra? Mirë se keni ardhur. Jam shumë e gëzuar që e shikoj këtë tavolin plot. Surprise! Hi! Jam shumë e lumtur që erdhe. Pra, gjithmonë kam dashur të bëj bamirësi. Gjithmonë kam dashur të bëj vepra të mira. Ti e kuptuar që ka të gatuar më? Vetëm një gjë më kishte ngelur. Ne ka lënë alkoolin. Sa gjëra pas ka ndodhur këto kohë që s'kam qenë unë. E di pse e ka lënë. Lëna e më gir me den, katilim ol ma dan gi. Lidhe më ndjeni ku tani. Mere? Po si i ku, Nina. Si i ku më shbirë. I bjetë mos fosë më mishë qingji në gojë. Dhe ta dish që e kisha racionë, 300 gram mishë në ditë. Në tani do hash vetëm perime, që të bësh? Pase nuk thua shë që nuk shqipe njeri të përfundoj e në burgë. Pase nga ta dieti, që të kalon të qingji në atë orë në mes të autostradës. Po që autostradë thua, mëj Nina? Unë o s'futa në Londin. Ato ishin aty pokullosnin tim të autostradë, për lërës ma kujton të një aman. E po qinë që kullosin natën, unë këtë se kësha të gjuar kur. Ua, po më falë barinja në këta? Ato nuk ishin në Lëndinë, tamam, tamam, makina ime u fut në fermë. Ju fut e qingjave në fermë? Mhm. Me makinë? Mhm. E të meshme, dhe shtype vetëm një? Pritë. Urdo. Këto i kapa më pasyrë. Ha, pra ndaj. Po. Po.
Pra, gjithmonë kam dashur të bëj bamirësi. Gjithmonë kam dashur të bëj vepra të mira. Vetëm një gjë më kishte ngelur pa bërë. Të isha kumbare. E ku ka më mirë se sa të jesh kumbara e shoqes tënde të ngushtë. Zemër, dy rrugë kisha. O të të birsoja, o të të pakzoja. Gëzuar, gëzuar për Elpiniqin. Elpiniqin. Hallë të madhë kam të fte, më ngeli në derë. I ku mosha, man, i ku mosha. Jam gati të paguaj t'i blej burë me para. Kush? Begjeti, kush Begjeti? Begjeti, vllai burit tënë qërit plumbami? Qyqa, qyqa mi tefta. Ko ti pi ilaqet e diabetit? Jo, ko ti s'ke diabet, ti duhet ti pish për trut e kokës. Po ti menuse, kush t'ka shtypur? Ça thuami? Wow, e ke parë veten si e bërë si krevati pa rregulluar. Jam jo, se po merja këtë në makinë dhe... E që për kërko... Për kërkoja... Edhe, edhe dzi, more avion privat? Po, po, ti. Ca humba? Azja. Po pse mi Begjetin gjetë e ti për ninën time? Moj, që ke budala që fare, ti Begjeti ismi hynë punë mu, jo ti hynë ninës. Tefta, marit e tensioni 22. Po nuk e fajti, kam faj unë që qaj halët me ty. Shaka? Shaka bën ti me halët dhe gocës time? A, tefta, jo nuk të falë këtë. Jo nuk të falë. He, mirë, ha, mos bëjë si kur që janë dhe një, hajtë, falë. Falë edhe haroj shakat. Edhe me ndo seriosisht. Njëras, tamam, tamam. Edhe me emër të pukur. Si kishe jemi t'i zogu vogël? Shqiponja. Shqiponja? Ti që ke për t'u bërë varse Florini me zema? Gjanë ti mua, e gruan ti me të arshë. Një që së në gjajkave të tëmë, dhe pitë. Që bënë? Që? Ke kohë për këto, mamë? Kur të rritesh, do lyesh. A ka mundësi të lësh vajzën rehat? Nuk dua të bëj të njëjtat gabimin që kam bërë unë. 10 vjet që jam lyer. Po të paktën nuk zgjohet në plazh lakurisë Elma. Uli zërin. Çfarë po thoje? Apo. Kam qenë aty shumë e përgjegjshme. Kam bërë gjithnjë atë që duhej për. Me Sokolin, bashkëshortin tim, kemi 18 vite bashkë. Tani kemi dhe ne problemet tona, si të gjitha çiftet, mendoj. Kela e bashkist paraqitet më njëherë tek DJ-i sepse po e merr shoqin telefon. Kela e bashkist, faleminderit. Oh, letër dashurie. Falenderoj. Oh, jo, s'jon ka.
Alarm fals, nuk është. Është makina me targa AA541YZ. Tapi rrugën, faleminderit. Kela bashkisë, të vi. Nina, Nina, do të vej në ikonë që preferon. E di çfarë? Ça? Më vër një përmetare. Përmetare? Po, po. Ato që më pëlqejnë dhe mua. Të më djetë vjetë, asë nuk më ka shkuar në mendi që unë mund të atrastoja. Asë imaginoja do të kur që unë mund të bëja një qëtë tjilë. Nuk e di që pata, nuk e di. Ndo është atë komplimentat për këtë veljet. E vëmëndja që më ka munguar. Shpirti vogël? Çfarë po bën? Ua, ti pi alkol? Pa. Pa e ke mbushur moshën? Kam mbushur moshën të pi ilaçet e tensionit bashkë me alkol. E di çfarë? Është hera e parë që shikoj një dasëm pa dhëndër. Po nuk është dasëm i shpirt, është pagzim. Mami im thaj që ti nuk do martohesh kur. Ua të mamin, sa të mire ke, sa të po kërkoja, dëgjo. Kur gjend një sokol për Kelën, do gjend edhe një petrit për Ninën. Nëse, ta më tregon çfarë po bëja. Unë po shkruaja disa gjëra që mi dha mësuesja për të shkruajtur. Gjëra të bukura? Po. A mund t'i lexoj? Sigurt. O sa shkrim i bukur. Atëherë, data 1 shtator. Gjeta 50 euro në rrugë. Ua, lumë se ti. Unë kam një jetë që e si kokullur, nuk gjeta një 10.000 lekësh. Data 1 tetor. Bosh. Një muaj asgjë e harit me zemër? Është jetë shumë e mërzitshme, nuk do asgjë e bukur. Ku t'ia thua? Por sigurisht, nuk rastohet me jetën tënde që është shumë e mërzitshme. Faleminderit shumë. Në mërë më gjithve. Unë jam Niku. Unë jam Niku. Shoku i Ninës. Shoku i Ninës. Mi. Kam përgatitur një surprizë për Ninën, por naturisht edhe për gjithë. Mi falë një emocion. Mi falë një emocion. Po kjo, që ka ndërë mund të bëja manë? Me ku më mbeti? S'po gjeja prizë. Edhe vura pak celularin karikim. Këtë celular këtë? Prende u vënova se s'po e gjeja. Edhe të kash që ti futesh e flautit me kokë.
Se ja, do ta kishit bërë një duo tani. Të merë, ha? Mos. O, Zot. O, ma nuk e shikoj do të pëmë dhëmë shpirti, ha? Po, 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 po. Nina, kam i teke bare, do? Po. Po marë qatë marë. Mhm. Me dhe mos u vëna. Alo, mirë mbrëma, të lutem, a më fasilësh një ambulancë tute? Bëj dy. Dhe? E, aty thuaj. Si quaj këvati? Ishte gjagja i Bertës, ishë u shtarak. Më thënë, mirë që nuk u qova të animoja, pas as bëra tentativën më të vogël t'i kërkoja të falur, sepse i kam shumë fobi burat me brek. Në më thënë, po pash burë me brek, nuk e di. Më di Luanin e përbaloj, burin me brek nuk e përbaloj do të fare. Dhe në plash kam gjithë kohës një si gjendje kështu të fikti, nuk di. Edhe ti moj motor sa bio e pas ke patur atë cigare, në? Ku i gjeni këto gjëra artizanale, Xhanëm? Moj e hëngri, nuk e piu. Po, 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 po. Ta kishim pyetur për emrin aty të palasës. Stanica është një erëm, se kushe dina i thot. Po, që va, të kërë. O, me si. Mirë më gjesë. Gjithë. Ina, kush ishte ai tipi në palas? Ai tipi në palas, kush ishte? Kush? Kush ishte ai në palas? Kush ishte? Kush? Kush ishte ai në palas? Kush ishte? Ai tipi në palas, pra. Më dhëm goja. Ta dhëm goja se së të mbajtën veshët koncertin e Vienës, motër. Pra ndaj u dorëzove. Qo? Koncert i Vienës. Dje, e kam ditur gjithmonë. Gjithsesi bën mirë të vish sa më parë në Tiranë. Të pak se më vetëm një herë viu në pozitën time. E mjaft e gënyëm njëri tjetrin. Aq më tepër Ninën.
ti je? Pak më mirë. Pak më mirë, se që më dha Berta diçka dhe më qetësoi. A, ma që i ke shoqet biokimiste i ke. A, nuk e di pse më dhe më goja. Në, që përkisha? Ha, u kujtova shpar. Që ke? E marrë mëndë kur ishim në fillore? Që në thasë gjusha t'i shkojnë me i kartolin. Më dhe gjushit viti tri! Gëzuar, gëzuar, për vajzat më të bugra në bot dhe për një vjetës më të mba. Dua dhe unë verë. Jo, qëni mamit, ti e vogël akoma. Mirë, po e da mund të pi verë? Jo, Eda nuk mund të pi me verë sepse është bërë tapë. E shikon si i ka i kuaj sy i shtremur ati? Eda së ta si të japësh vetëm bukë. Nina, të ti thuash babi tani, ja shkojt e kartolinë në babagjushit? Po, dhe i kërkova një dhurat për ju. Po pse për ne mi zemra mamit? Të kishe kërkuar ndo një gjy për vete? Një arush, fustan të ri. Jo, jo. Me Linda, s'ka gjë. E marim kartolinën po shbredit, e shkojnë prapë dhe ku jaldem gati babagjushit. Jo, nuk është e bredhi. Po ku e ke fshirë zemra mamit? Vajta sot me Niku dhe e hodha te kutia e postës. Nina, zemra mamit, se vonon pak deri sa kartolina e baba gjyshit të shkoj me postë. Si thua ti tregosh mamit dhe babit se çfarë ke shkruar, që kur të vinë mbrëmje, t'ja themi. Mirë, unë i kërkova baba gjyshit një gjë që dëgjova ty dhe babit të flisnit kur pinit verë. O, u, Beni, ka një javë për ditë lindjen tënde. Unë zëmbaj më ndasë gjë dhe ratë herë. Kushe në bëmë në thuaj? Ti sole babit një tortë me një qëri dhe babi para se ti frënë të shprehu dëshirin që të shduke gjatë dhjen verë. Qërë thua më gjani babit? Po jo më të keqen babi, po jo më të keqen babi. Unë të keqen babi shpreva një dëshirë që të ikte një personazh i filmit. Më kupton? Jo të vdiste gjaxhin e verë. Të na fike derë më të keqen babi. Nina, zemra mamit, ja ke të reguar njëri u tjetër dëshirën që shkruajte në kartolin? Jo, vetëm baba gjyshit. Ej, sa e fort. Dëgjo, ne qeshim tani, ha? Po kush e di sa keq kanë qenë ata, nuk di. Tmer, nuk e di kur erdhi Beni. Me gjithë Majlindën të shtëpia ime ishin të bardhë, me të verdhë dhe me një jeshile kështu se që mande edhe një pak lilane nga fundi. Nuk e di ishin bërë kështu se ti të mbaje mend kutinë postare ku e kishim hedhur kartolinën. Edhe të shkretë dolën në mëngjes dhe i hodhën ujë gjithë kutive dhe që të lagëshin letrat. O, Zot. Oh, shumë e bukur. Pse i re violinçelit? Ti pra më thej ditë që pëlqen violinçeli. Të kam thënë më pëlqen limoncello. Pari një vit kurs. Oh, po ikën? Po ikën në shpjet, po shoj pak, sepse nuk jam shumë... Nuk jam shumë një. Se, që ke? Jo, duha të fjesht të shpjallëm pak. Ok, të të përcjel? Jo, jo, nuk kanë bërë. Jo, e sigur? Jo, jo, nuk kanë bërë. E sigur? Shumë, shumë. Të falenderoj. Oh! Oke, okay, falim deri të shumë për shpërcimin e rekord, po nuk është nevoja të vini, mund të ktheheni.
Faleminderit. Alo, ambulanca! Ndrova mendje! Ktheuni, ju lutem! Tu precizia bagi.